Si është e moqme këto në Shkopje, ki teatrin e fëmijëve, ja hapin vakëf Islam Skazajednicës. Cili hoqë ka bërë luft për me këthi perandërinë Osmane këto? Kanë bërë shqiptarët luft me këthi perandërinë Osmane? Ka vdeka, jo është e caftë, su të më interesu më jo fare. Të donin sot dhe ju ka dzojnë se ka qene mirë, i kam prit me bokale, me ujtë nëzete, e të marë abdes. Që ti e kondërë dërtimi gjamia? Po, mas pari herë do të menonë me këshish ka është gjafjola gjami. Qa është? Po shemë të gjamiat, nëse marë me gjamiat, në Turqie kanë jamin mezgjit, janë që enda të spionajit. Pjesa dërmu se Shqipor, shumica nuk e dinë, qoftë në Macedoni i Kosovë, por edhe në Shqipëri. Nëse për këtë skandal, sot nuk e ngrejmë zëre, nesër do t'jetë vonë, dhe mund të posojmë njëjtë sikur se me kishat shqiptore në Kosovë, që ne i kanë uzurpuar me okupim përfit popat e Serbisë, që sot që janë gjunha dhe shpirti politikës agresive të regjimit Beogradit. Të ndëruar besimtor, motra vezër shqiptore, baj ju intelektual që nuk e ngrit një zëre. Kure digjoni fjallën vakëf, vakëf, je kuptoni se është diçka e ndaluar, mos me prejkës, është pronë e lënë për të mirën e përgjithshme. Kjo është okej, okay, është në rregull, nëse e kuptoni fjallën vakaf si të tjilë. Por, ne bom e kuptuar së ju se vakafi është pronë e bashkisë fetare islame, e qilpobave me zavoj në Bagdadit, ju mbeteni pa dinë, pa din dhe iman. Unë e di se ju nuk e keni ditër, por ka orë koha ta mësonit të vërtetën e vakëfit. E para, fjolla vakëf, ka tre germa, vav, kaf, pe, përmendet vetëm 4 herë në Kur'anin famlar. Nëse i lexoni ajetet ku ka orë kjo rënje fjallës, ka kuptimin dal, stop. Por nuk e ka kuptimin për vakaf si kuptohet sot. Në fakt ka qenë një institut i ligjit të regjimeve të fesë Bagdadit i cili u krijua nga shekullin 19 deri në shekullin 19. Vakaf, si pas fesë sultanit, nënkupton një të mirë që një person e ndonë vullnetarisht nga prona e ti, duke kujtuar Zotin për të mirën e shoqërisë. Dësa të ardrat ose qëllimi i vakëfit u shërben njerëzve pa dallim identiteti gjuhësor, kombëtar, qoftë edhe religjios. Vakëfi është një mjet për të përparuar në aspektin kulturor, ekonomik, social, sportiv dhe qytetërues të një shoqërie, bashkie apo shteti. Vakëfi nuk është për të imponuar një teokraci debile, të papërgjeshme që sot është duhe zotër e agenturave të huaj anti-shqiptare për të na ripostuar tokat dhe objektet tona. Kjo që farë pëndodhë në Macedoni është rjo kopim i ri modern për mes qilpopave, për e bo një luft kunder nesh. Së poku, ta kishin nis një luft, të ne i morin me luft, një si që kanë vepruar, jeni qërët e sultanit. Nëse ju jeni bët turq të gjithë, atërë është mirë të na tregoni, të shohim zgjidhje tona. Turqit njëjtë si slavët janë ardhatsak në këto toka dhe historia e dëshmon këtë punë, shumë mirë se sa unë, dita them, kryengritit e shqiptarve dhe marje e shkupit, pak para luftrave balkanike, ka qenë kundër regjimit anti-shqiptar të sultanit, dësa sultani ka pranuar që qelësat e shkupit të adërzoj oficerave të Serbisë e jo shqiptarve, por kundrazi edhe toka tona ja ka falur Serbisë, gjë që këtë sot e thonë edhe shumë historian të Republikës e Turqisë. Shqiptarët kanë luftuar në vitet e 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, dhe nuk janë dalur kur deri ku jemi sot, as nuk do të ndalen pavarësisht se çfarë çylash politikan na përfaqësojnë sot në Macedoni. Ikja e sultanit nga balkoni, ripushtimi i tokave tona nga Serbia, e krolit
dhe marrëveshjet e fshehta me Turqin, pati krijuar me xhlisët të hoxhallarve, me dreset të kralit, Isa Begova me dresa, e çdo gjë tjetër vetëm e vetëm për të na dëbuar të gjithëve në shkretirat e Anadolit, duke pretenduar se ne jemi Turq, Tyrk, elhamdulillah. Shqyë zotit se ka pos një hosh i ka dhonë, kush kon, në Turqi i bëhet qafir, da i ka qenë Atollah Hoxha. Popat në vellot zezë Greqisë, edhe sot na konsiderojnë se jemi mbeturina turke në toka tone. Pra, kjo është fillimi, me hapur këto tema pasi që sot rrethonat kanë ndryshuar me disa çyla politikanë. Për një grosht votash kanë bë pakt me djallin e bashkisë ashtu quajtur islame, që është puro krije slave Moskës, Beogradit dhe Sarajevës. Vakëfet janë pronë e shtetit dhe askush nuk mund t'i ruan më mirë se sa shteti. Por nëse thirën edhe në hadithe njëhetë është do shto, edhe njëherë për shejtanët që rrinë në islamska zajednicë. Blenë në jutë të gjithë, në kalzoni, në epni një lajmë, kur e kini nishtë një luftë në emër, zotit tuaj, për din dhe imon. Ju, intelektual, artist, teatrit, shkrimtar, duhet mjërë, tërë, që nuk e ngrit një zërin për balo kopimit shpirtit tuaj. Unë ju garantoj se një pjesë madhe të ologve, po gjallave, kolegët mi, besojnë njëtë si që besoj unë në këtë të vërtetat të hidra, po ju, keni zhjedhur të herë, ju, kanë kohë për lërca, zajazi, livadhia dhe shumica për bishtin e qelëvër të unitarizmin. E kam një pyetje për artistët, për në njësit e të atër. A i në regjistruar me fe si musliman? Nëse jeni regjistruar si të tillë, nuk keni të drejtë të ankoheni për asgjë. Jeni pronë e vakëfit, pronë e çilfopave me zavoj. Unë e di se ju vjeni nonti, kur të dëgjoni, se çfarë them, por nuk mërzitem hiç. Çfarë ti lipsh Zotit ai tjetër? Ju as emrin nuk guxoni mja përmend, fatmirësimin. I dhonë ministri i financave, as mos shpresoni, se me këtë mentalitet dhe një tjetër dhe të vi më i mirë. Fatë mirë besimi është musliman, njëtë si që jeni edhe ju. A i ka bo vepër, thojza patriotike, nga pozicioni ti si musliman tyrke, elhamdulillah, ma këthy të atrin e fëmive, që shirë popove me zavojt në të darjes. Bele do që me dit, Vakëf është të atri i bitë pazarit. Vakëf është edhe shtëpia jote, të gjithë jeni me tapit të Turkit, Osmanistanit, Turk, elhamdulillah. Ju pëlqeja për jo, pak është të nënseshme, jeta, vazhdo në vazhdo.